Ares Thaqi është 15 vjeçar nga fush Kosova. Ai është futbolist i talentuar dhe së fundmi i është refuzuar viza që të shkojnë në prova në Itali që të shfaq talentin. Mas pori u koni trajner, Adrian Merkuja, ka zgjedh drejtor për ekipin Kosovës, edhe besoj më ka po, më ka përzgjedh, kemi pas 23-24 mars me shku aty. Po gjatë kohës kur i qumë viza 2 ditë para se munis, vazhdoj shumë gjatë për me na këthy përzizjen edhe anullun vizat. Arsyja besoj ke që kem shumë veta, po nashtë edhe ka pas arsyje tjetër, po nuk dihet. Aresi luan në pozitën e qendërmbrojtësit dhe ka filluar të merret me futboll që nga mosha 5 vjeçare. Kom fillu pej moshës 5 vjet deri tash, gati 10 vite. Për klub, nëse fulim për dekorrik, kom vazhdu gati 87 vite, për kek gati 1 vjet, besoj tash, bëhet. Pozita e, mas pori ka qenë me sfushur, për tani e gjitha vetën mbrojtës qendrore dhe vazhdova. Me dëshirën në madhe që të luaj futbol, si pas aresit, përkushtimi dhe disiplina, si lojtar, janë faktor kyç që të kesh sukses. Duhet me punu shumë për më arrit kjo, duhet me pas disiplin, koncentrim, fush shumë edhe kam më arrit. Aresi, si gjdo futbolist, ndron që të zhvilloj karrierë në një ndër ekipet më të mëdha botërore. Ekipi ëndrave jashtë Kosovës është Barcelona, po ëndra më e madhe është Fanilla Kombëtare. Po besoj që vjen edhe shansi tjetër për me shku jashtë Kosovës, për me punu shumë, edhe besoj që vjen syna i klubi aty jashtë, edhe mund më në matë provo që edhe me nështu kontratë, më shtëri. Idoli i Aresit është legenda italiane Maldini, por ai ka dhe një lojtar tjetër të preferuar. Nëse flasim për generatën e vjetër, rreth shekullit 20 ose 2000, atë është Maldini. Është një mbrojtës elegant, edhe pse është larg pozicës tem, është mbrojtës i majtë, po i mirë është. Tash është Araujo i Barcelonës, është mbrojtës qendror në pozicën tem, edhe është agresiv, është i mirë, edhe është duel shumë i mirë, elegant edhe ai po ashtu. Aresi na tregoi më shumë edhe rreth karakterit të tij në lojë dhe si e sheh ai veten në ndeshje. Lojtor më agresiv se sa i shpejt, më i ngadalt, edhe pse kam koncentrim të fushë të madh. Po Aresi, më i me thonë, është djollë shumë i mirë, është punëtor i madh, do më thonë ka shumë vullnet për stërvitje. Aresi në angazhojna, do më thonë kur ka dhe pushim, e angazhojna edhe me një gjenerat pak matë madhe me katet. Edhe ka potencial shumë të madh, është lejtar premtus, shu që shumë besoj që ka me mëri shumë nalt. Në këtë moshë që ka është shumë i pregadit, edhe ajo që unë e shë që ka dalim pe i tjerve, e ka vërtesimin edhe ka për këtë moshë që ka shumë qëtësi. Dhe më nënë është shumë i qëtë, shumë del pe i situatave që këtë moshë është pak problem me bu dikush. Po gjithmonë të bazu punën që e bënë, vullnetin që ka, besoj që ka me mëri shumë nalt. Pikat e ti ma të mira është dueli me kuk, edhe me tëpë do me thonë ka cilësit mira. Si lejtar është shumë i qetë, po në futbol ta mën agresiv duhet me konë është dueli, kështu që e ka i natin sportiv, kështu që aje besoj që i duhet.